Οκ. Κέμι σούμ τηλεφωνότα. Πω. Άλλο. Τι κουφτώει. Πρεσιντέντε ως πρεσιντέντια μου εμίρε Κωσόβας. Ε, πόλεμ τας ραλιτέτην. Të gjithë janë të mirë, të gjithë e kanë dhënë kontributin e tyre në mënyrë më të mirë, për shkak që panashkalojnë fatmirësi e diun, ku ja ka pas lakmije tërë Evropa, që kanë pas kontakte me ta gjatë kohës e ti kur ka qenë president. Do që mos të harrojmë se gjithë kanë qenë të mirë, mirë po një për momentin që kemë është vjosa Osmani e cila po lulëzën. Faleminderit shumë, zotri, ha? Një vot kështu nga telefonata për Fatmirësi Dion. Fatmirësi Dion e para kështu në alo. Në telefonata. Alo. Alo. Kush telefon?